Wasil që është ai i modhe, a kupton, të sufit, i lirum është pi kejt obligime. Namaz s'ka o për ta, agjerim s'ka për ta, haq s'ka për ta. Këto janë krejt për njerëz të juve të rëndomt. A i modhi s'ka kur gjon për ta. Kejt rafshe ka. Pse? Se aje ka rritën ta kupton hakikatin e sheriatit. Sheriati që ka ardhë, ka thonë sheriati i ka ditë do me thonë. Një dhahir, aja e pamja e jashtme, fale namazin, një e mrenshme. Agjeron Ramazan, kjo është e jashtme, për juve. Për babën she, nuk është. Une mos më këshirë një mund. Dhe më kujtohet njerë, ishmi 3 në Siri, studenta dhe shkum të muftia i Sirijës asaj kohë, Ahmed Kiftaru, ta falmi gjumohë. E kështë e pru një prift nga kalëzoj ke nasihat në gjami. Prifti maj ke ligjerat, ndërsa aj një arsht madhë, që shtu më këpëton, sa ki plafon, tërte plafon, e gjenalt, aj pa t'hipër, edhe u flat ditë të ati. Në pritë se po falet, në herë dhe me një kindi, e kur erë koha për mu falë, aj dul jashtë. Edhe na u falë. Pse se aj, ka rritë shkallën e jekinit. Allah ka thonë, wa'bud rabbeke hatta yatiyaka al-yaqin. Adhuroj Allahun deri sa ta rrie vdekja këtu, ato e shtrembojnë e thojnë deri sa të bindesh. Kur të bindesh se është një Zot, atëherë s'ka problem si Ibn Arabia. Ibn Arabia thënte, unë pe adhuroj Allahun, Allahu po më adhuron mu. Unë pe falemdroj Allahun, Allahu po falemdron mu. Para ta, kur pe madhroj Allahun, pe madhroj vetën, se unë dhe Allahu s'kena dallim, se Allahu ka hinë çdo trup njerit. Që kjo anë dini tim. A ki e zorë me rezistu ndaj tërë? Që zorë. Duhesh më konë vici i marë, mos me ditë me ju përgjigja tërë. Po për fatë të keqë, ato dhe me thonë që ka qilu shpinën pak ma të fort, edhe gjepin pak ma të madhë, edhe të na Allah unë donë me nësë përvu fort neve të elisunetit, pretenduesit e pasues të pejgamberit. Me thonë se ku jeni, ku i kini a ju, një ditë në lodhët me Shekh Alban dhe Ibn Uthejmin, edhe Bimbaz e tash si duket kanë vdek, ato vdiqëm edhe ne. Pra Allah të ndërshëm vich po t'ja tregoj se ki muridi, i thëjnë murid në zonsi, talebja e shehut, i velijit, se i velija, evlijana që i thojnë, apo? Mos e po t'neke. Evlijaja, si pasatinve, e shofin pejgamberin dhe pejgambert gjallë, me trup dhe me shpirt. Që që shofin? Ato e din që shofin. Të shofin shejtanin, po të shofin pejgamberin. Për këtë arsia ju kujtohet kur kënojshin me vlut për para u qëshin kom? A ju kujtohet? E mu paskon që i babashe e shifre pejgamberin se ka ardhë me trup dhe me shpirt. A mëna se shofmi, veç lindi Muhammedi s.a.s. hini mrejena. Ato kështu, para ta këpëton në delaj me vludi, a për mërvesh ku i ka rrojt. Ka volën ku i ka rrojt, po ti sa pun me lonë. Mos e le, pra këtë arsi tash kanë ardhë këtu edhe të bojnë gjëmatli. Muridi, thot, duhet të madhroje shejhun haptas. Të madhroje, jo të nderoje. Hapta dhe fshehtas. Dhe zgudzon të kundërshtoje atë, edhe në rast e shejhu bën ndë një haram haptas. Ban haramin zgudzon me kundërshtu. Muridis duhet të jetë ullur kur shejhu sufi është në kam. Më ullti, ku për ti. Muridis lejon të flen në prezent të shejhut pa lejen e ti. Kur shkoj të gjumë, të të baba shea, muj me ro pak. Berë me pas më dakika. Muridis duhet të ullet në sejadën e shejhut, e as në vendin ku ullet shejhu sufi. Muridis gudzon të martohet. Pun, a përdo mu talebe, a përdo mu bon mu khlis, s'ka martes.
Muridis lejohet të bëj gjëra të rëndësishme pa lejen e shejkhut. Çka të bëje? Shejkhun e ka Zot. Muridis lejohet ja kthen shpinën shejkhut. Apo të rikthyer s'del të mas. Muridi duhet ta doje secilin që e don shejhu. Kanë e don shejhu, mora ti me dasht. Dhe ta urren secilin që e urren shehu i tij. Muridi duhet ta dije se krejt bereqeti që është në botë është të prej bereqetit shehut. Më vesh? Pika e ki bereqeti? Pi shehut. Muridi duhet të dërojë ashpërsinë e shehut, të rrenë, të mitë, sabër. Muridis lejohet të spionojë shehun, sepse spionimi i shehut është katërim për muridin. Ja prish këtë imonin. Muridis lejohet ja kthen fjalën shehut edhe nëse haku është me muridin. Haki është me ti. Ja ktheve fjalën kuku për ti. Kundërshtimi ndaj shehut është helm vrasës. Me kundërshu shehu, helmosh. Shehu, pra evlijaja, e shikon brendësinë e muridit. Shof mrena zhaki në shpirtin të shofun. Ai nuk shikon atë që muridi shfaq haptës. Ai nuk të këshim shabuban të haptës. Ai të këshim mrena shaki. Të gjithë veprat e këqia që i ban shehu, evlijaja, i ban për shkak të gjunaheve të muridit. Që të beren zina o shehu, ti e fajto. Dhe gjunaheve të njerëzve, për shkak ti e, unë e kam rao gjunah. Se nëse nuk ishte kështu shehu, do të kishte gabuar kur. Më rëtë vesh? A keni një meseli kur dojshin se dhe kur i prishet avdesi hoxhës, për shkak se njoni s'ka avdes për gjemotit. Ma dhe in sufi. Sufiz,